Shkrimtari dhe historiani Niko Sudari, i cili për shumë vite ka jetuar dhe kontribuar në qytetin e Durrës dhe Shijakut, ku dhe ka ideuar dhe rituar më pas dhe muzeun historik të këtij qyteti, për 20 vite vjeton në Tiranë. Lidhur me kontributin e tij në fushën e përkthimeve, përfshirë dhe veprat madhore të disidentit sovjetik Aleksandr Solzhenitsyn, Shoqata Tirana, për kontributin 55 vjeçar të tij, e nderoj me titullin Fisnikëria Tiranëse. Këshilli drejtues i Shoqatës Tirana nderon me titullin Fisnikëria Tiranëse, Zotin Nikola Petar Sudar. Me këtë motivacion, për punën e palodhur 60 vjeçare si mësues dhe edukator i brezit të ri, humbtues i shquar për evidentimin dhe popularizimin e traditave më të mira të Tërevës Shijakut dhe të Shqipërisë mesme. Në takimin e organizuar, kanë marrë pjesë shumë personalitetet të jetës kulturore e politike të Tiranës e Durrësit, nga diktatura komuniste, 99-vjeçarit Rahman Përllaku. Jam i privilegjuar që arrij këtë moshë dhe të bëhem prezent në këtë mbledhje të nderuar, ku nderohet zoti Nikola. Për kontributin e Niko Sudarit kanë folur shumë kolegë të tij, mes të cilëve ka përshëndetur edhe miku i tij, shkrimtari Dursak Shpentopollaj, i cili tha: "Në qoftë se ne do t'i hedhim një sy të shpejt veprës voluminoze të Nikolës, do vëmre se ajo përfshin libra nga më interesantët dhe që u bëjnë një hon ngjarje dhe personaliteteve më të rëndësishëm të historisë dhe letërsisë." Niko Sudari në përshëndetin e ti ka vlerësuar shumë titullin e dhënë dhe ka folur mi periudhën e punës e ti intensive si dhe projektet për të ardhmen, dërsa më pas i biri Petar Sudar, pedagog në Universitetin Westminster në Londër, ka përshëndetur pjesëmarrësit në emër të familjes Sudari. Pasioni veçantë për mua mbetet dhe historia, prandaj që nga viti 64, për dekadë me radhë, duke sakrifikuar kohën e lirë dhe pas një lehtësim, kam shkelur tërë Tërevën e ishin në përfituar së Shijakut, që dikur përfshinte territorin nga ndroqi deri në Prezë. Për 14 vjet rresht mblodha një material të bollshëm që më parë nuk ishte bërë askush, i cili do të bëjë bazë për të ngritur Muzeun Historik të Shijakut në vitin 1978 bashkë me piktore merituar Agim Faja. Kur kujtoj gjithmonë pasionin me cilën i MAP organizonte aktivitete me tema historike, për kujtime e aktivitetet të tjera, është diçka që gjithmonë e kujtoj dhe më frymëzon. Familja Sudari ka jetuar në Durrës në vitet 1924 deri në vitin 1940. Pas internimit në Shijak, i ati ka dalë partizan në brigadën e 4 sulmuese. Ai është vdersuar së megjithëse në kushte tepër të vështira. Në vitin 1997 arriti të shpëtojë trashëgiminë historike të gërmulluar në Shijak, si dhe thelloi më shumë veprimtarinë lidhur me traditat. Niko Sudari ka përkthyer mbi 50 vepra të autorëve të ndryshëm që janë mirëpritur nga lexuesit.